Të gjykatës, shtetet e bashkuara të Amerikës duket se nuk ndryshojnë qëndrim. Vazhdojnë të pohojnë se nuk do të bashkëpunojnë me një non grata, pra me zotin Berisha. Sa ju pengon kjo në ecurin tuaj të mëtejshme, po të kemi parasysh edhe lajmin e sotëm që vjen në fakt nga Britania e Madhe, është rrëzuar kërkesa e zotit Berisha për hyrje në Britani, i shpallur non grata edhe aty më 19 korrik të vitit 2022. Sa ju pengojnë këto zhvillime në ecurin tuaj, në aksionin tuaj opozitar, duke qënë se pavarësisht qëndrimit zotit Berisha në shtëpi, me një masë sigurie, a i ju vete keni thënë, jo ju personalisht, po të gjithë ju, se vazhdon të adrejtoj aksionin opozitar. Tani, vetë zoti Berisha e ka bërë të qartë shumë kohë, më përpara që kjo është një çështje personale e ti në raport me non gratën dhe një çështje që nuk duhet përfshi partinë demokratike. Sigurisht, deri diku përçarjen e PD-s. Jo. Tani, vendimet e marra politikisht brenda PD-s, pastaj janë tjera. Në këtë rast, çështja diplomatike, politike që ka zoti Berisha, është konsideruar një çështje personale. Edhe kur e ka atakuar në emrin e vetë personal, jo në emrin e forcës politike, pavarësisht se ishte kryetari i Partisë Demokratike i zgjedhur. Dhe në këtë rast, ne nuk mund të hyjmë dhe të kërkojmë arsyet të qëndrimit amerikan, pse konsideron, është një diçka e dhënë nga njëta administratë, që vazhdon të egzistoj sot dhe qeverisë. Po, mos duhet të ndryshoni leadership, është nga i njëti lobim, ndërsa, ja t'jap dhe dy sqarime tjera, sepse vendimi i sotëm, vendimi i artikuluar i Komisionit Posaçëm të Apelimit dhe Emigracionit, nuk është vendim gjykate. Ky komision nuk është gjykatë, pra nuk ka vendim gjykate. Kjo është pjesë, ky komision është pjesë e administratës, i asaj administrate që ka dhënë vendimin. Dhe normal ka mbrojtur administratën duke penguar dërgimin e ankimimit zotit Berisha në gjykat. Gjykata do shqyrtonte të gjitha faktet, madje ky komision nuk i ka konsideruar, ka thënë nga mënyra se si është paraqitur, është e papranueshme etj. Dhe nuk konsideron që të gjitha ato që janë dhënë si argumenta për non gratën janë copza parashtrimesh mediatike. Po kjo e pengon shqyrtimin në gjykat pastaj ky vendim i komisionit? Kjo e pengon, sepse është një filtër, pasi ka të bëjë pikërisht me administratën, është një filtër i cili konsideron që në fokusin e tij është vendim politik, nuk është vendim gjyqësor, është pikërisht ajo që thash unë, ndërgjegja politike me ndërgjegjen gjyqësore, vendimet politike, vendimet gjyqësore, që pengon marrjen në shqyrtim të një vendimit të administratës së vetë. Kështu e ka gjykuar, e ka në kompetencën e vetë, gjykon që duhet ta mbrojë, pasi lidhet të reputacioni, është një vendim i marë për një vend tjetër, ka shumë element që sigurisht e shtangin një komision tillë, për të mos dhënë goditje politike në një moment, shfrytëzojmë dhe momentin, zgjedhor në Britani, apo jo, jemi në prag të zgjedhjeve, dhe jo vetëm ky element, se janë lobimet që vazhdojnë, është i njëjti lobim që shpalli non gratën në SBA, në Britani, dhe që e mbron që ai të vazhdoj të ekzistoj, por që argumentat për këtë non gratë, sigurisht ne kur i lexojmë, ju kur i lexoni, si media, nuk e kam personalisht, edhe e dini atë mos përputhjen e parashtrimeve me të vërtetën. Zoti Berisha nuk ka ndikuar asnjëherë në ndërtimin e firmave piramidale. Për mos thënë që ata që ndërtuan vinin nga ato kapterrat e ushtrisë, mos i hyjmë kësaj analize, ne njohim shumë mirë, ndërkohë që vendimet e qeverisë tij kanë qenë vendime për të penguar efektin negativ tyre dhe këto vendime janë përshëndetur edhe nga qeveria e Britanisë Madhe në atë kohë. Sikurse dhe njohjet e zotit Dauti apo argumentat e tjera nuk janë njohje personale të zotit Berisha, zotin Berisha e njohin shumë milion shqiptarë dhe nuk mund të akuzosh se ai një persona caktuar me cilët as ka ngrënë drejt në kryeministri, siç bën Rama me Sinaloan, as nuk është takuar në vendet fsheta, siç bën Rama ku shkon në Shkodër, apo në vende tjera me njerëz tjerë në vende private për bërë ato që bën. Dhe parashtrimet e tjera të flasësh për supozime milionash, kur nuk janë investuar dhe nuk ka ndodhur ngjarja, më duket e çuditshme, se në qovë se ne nisimi nga situata e sotme, Rama akuzot për 460 milion euro të inceneratorve, të provuara dhe nga spaku, i cili nuk e merë. Atëhere, letja hedhin qelsat në burgë Ramës, sepse këshu i bje,
në bazë të këtij arsyetimi dhe jo të merremi me fashe theme të mediave që shpesh herë transmetojnë vërtetën, por shpesh herë devijojnë nga informimi, kalojnë komunikim politik, se ngatrojnë shpesh atë pse ekziston media, por është edhe kjo pjesë e kulturës mediatike që në Shqipëri nuk po rregullohet, po agravohet, censura po rritet, por ta anashkalojmë se hapëm një parantes tjetër dhe nuk na shërben. Dhe në këtë rast, gjitha këto argumenta që jepen aty janë argumenta jo me fjalën e Ramës që mundohet fshihet, jo gjysë të vërteta, po janë zero të vërteta, janë sajesa dhe ne që i lexojmë thashë dhe opinioni, sigurisht ka dhe tifoz të tjerë që i mbrojnë si fakte se janë pjesë e propagandës e akuzës, flas për atë nivelin e militantëve, janë gjëra që nuk përputhen me të vërtetën dhe me arsyetimet e shëndosha që duhet për të shpallur dhe për të ndërmarrë një vendim të tillë apo për të penguar një ankimim të tillë. Por sidoqoftë ai lobim që e vurin në këtë pozitë zotin Berisha vazhdon të ketë potencën e tij, ndikimin e tij dhe sigurisht ka bërë thjesht detyrën e tij, nuk jemi të impresionuar, as të habitur, as çuditur, as të surprizuar në këtë rast. Ne kuptoj. A ka nevojë Partia Demokratike, zoti Boçi, për një leadership të ri?